Braçe dëshmoi se Tajvanit ju vu kyçi. Biznesi vion rregullisht aktivitetin. Zëvendës kryeministri Rion Braçe njoftoi mbrëmjen e dieshme se kompleksi Tajvan në zemër të Tiranës është mbyllur nga shteti pasi ka shkelur ligjin, duke mos lëshuar për dy herë radhazi kuponin tatimor për klientët e tij. Inspektoriati i tatimeve ka bllokuar barin dhe restorantin tek Tajvani, ndërkohë që kazinoja e kompleksit nga sot do të vijojë sërish punë normalisht. Arsyeja mos bllokimit lidhet me niptin, kazinoja e ka të ndarë më vete nga kafeneja dhe restoranti, por përse atëherë Braçe deklaroi të kundërtën. Zëvendës kryeministri tha gjysmë të vërtetën për aksionin e tatimeve tek Tajvani. Ai deklaroi se është mbyllur edhe kazinoja dhe se nga sot në Tiranë nuk zgjidhen më gjërat duke i rënë kërkujt në telefon. Kështu që mbyllur kafeneja, mbyllur restorantin në katin e parë, mbyllur restorantin në katin e dytë, mbyllur kazinoja, mbyllur të gjitha, deklaroi Braçe. Në rastin më të mirë zëvendës kryeministri nuk është informuar si ç'duhet nga tatimorët dhe gjitha është një keqkuptim. E në rastin më të keq, ai ka gënjur kur ju ka thënë dhe shqiptarve se i gjithë Tajvani është mbyllur. Nga ana tjetër kryeministri Edi Rama tha 3 ditë më parë se informaliteti është rritur dhe se sistemi fiskal duhet dhe do të ndryshoj, me gjasa, të gjetur përballë këtij presioni. Tatimet dhe administrata shtetërore japin para publikut të dhëna për gjysmë të vërteta.